Mëngjesit të dashur dëgjues të Radio Maris së Kosovës dhe qof lëvduar Jezu Krishti. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit apo mëngjesorën. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 4 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marim nga java 4 të psalterit. O hymë e anëndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. E kur drita ti kthej dites, me zë gazmor e të këndshëm, të këndojmë lavdin e Zotit, të rëfejmë hirin e Krishtit. Me anë të ti, krijuesi i të gjithave, përftoj ditën e natën, vendos me liq të përjetshëm, të ndjek për her pas njëra tjetrën. Ti përbesnik drita vërtet, që se një ligji vjetër, as nga nata nuk shuhet, shkëlqen me drita mshuar. Bëj o atë i pakrijuar, pa prerë ta qojmë të rditën, për her duke i pëlqyer Krishtit, të mbushur me shpirtin shenjt. Amen. Antifona bar, është punë mirë të lavdërojmë Zotin, të shpallim dashurinë e tij në mëngjes. Psalmi 92, 7-2 deri 16. Lavdi Zotit krijues. Kremtohen lavdet për mrekullitë të një lindurit sipas shën Atanazit. Është punë mirë të lavdërosh Zotin. Ti këndohet emri tënd o Zot i tejet lart. Ta shpallim dashurinë në mëngjes. E gjatë natës besnikrin tënde, me harp 10 kordash e me lirë, me këngë për cilë me cetër. Se ti o Zot më gëzove me veprat e tua, kënaqem për veprat e duarve të tua. Sa të madhërishme janë veprat e tua o Zot, sa të thella mendimet e tua, njeriu i pamend nuk i di dhe i marri nuk do t'i kuptoj. Po edhe në mbifshin më katarët por si bari, e në lulzofshin ata që bëjnë keq, janë të caktuar për bjerje të pasosur, e vetëm ti e i te i lartë për rëmshim, o Zot. Sepse që o Zot armiqtë tu, sepse që o Zot armiqtë tu do të biren, do të shpërndahen të gjithë keq bërësit. Ti ma rrite fuqin por si të bualit, më shugurove me më të pastrin vaj. Prej se larti i shikon syrim ata që me urrejnë, veshët e mi pa trunditje i dëgjojnë kundër shtarët e mi. I drejti lulzon si palma, rritet por si cedri Libanit, të mbjell në shtëpinë e Jakobit, lulzojnë në banesat e hyjit ton. Japin fruta edhe në pleqëri, janë të kërthëndest e plot shëndet, për të shpallur se Zoti është i drejt, qeta ime në të cilin nuk ka të meta. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Është punë e mirë ta lavdërojmë Zotin, ta shpallim dashurinë e tij në mëngjes. Antifona dytë. Na jep o Zot një zemër të re, vendose në ne shpirtin tënd të shenjt. Kënga marë Ezekielit, kapitulli 36, reshtat 24 deri 28. Hyi do t'a përtri popullin e vetë. Do t'ju heqë prej paganëve e do t'ju bashkoj nga të gjitha vendet. Dhe do t'ju sjell në vendin tuaj. Atëherë do të zbraz mbi ju një ujë të pastër dhe do të pastrojni nga të gjitha ndyrësit tuaja. Do t'ju pastroj nga të gjithë idhuj tuaj. Unë do t'ju jap një zemër të re. Një shpirt të ri do t'a fus në ju. Do t'a nxjerr nga mishi juaj zemrën e gurt. E do t'ju jap një zemër mishi. Shpirtin tim do t'a fus në ju e do të bëj që të ecni urdhërimeve të mia. E t'i zbatoni e t'i shtini në veprim gjyqjet e mia. Do të banoni në tokën që u adhurova etërve tuaj. Ju do të jeni popullim e unë do t'jem hyi juaj. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Na jep o Zot një zemër të re, vendose në ne shpirtin tënd të shenjt. Antifona 3.
prej gojës së ferishteve e të foshnjave ngritet lavdi yt, o Zot. Psalmi 8:7-10. Madhëria e Zotit dhe digniteti i njeriut. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dheun, me madhëri e te kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishteve e të foshnjave, lavdin e bëregati kundër armiqve, që ti bësh të heshtin armiq e kryengritës. Kur e sodis qiellin veprën e gishtave të tu, hënën e yje që ti vendose, çka është atë herë njeriu që ta kujtosh, birja i Adamit që të përkujdesesh për të? E pra, e bëre pak më të vogël se engjujt, e kurrëzove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua, gjithçka vure nën këmbët e ti. Delet e kafshet të gjitha, për më tepër edhe gërsirat e fushës, shpendet e ajrit dhe peshqit e detit, të gjitha që përshkojnë udhët e detit. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dhe unë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Prej gojës e ferishteve e të foshnjave, ngritet lavdi yt, o Zot. Lexim i shkurtër marr nga letra e dytë e Shën Pjetrit Apostull, kapitulli 3, rreshti 13 deri në 14. Ne sipas premtimit të Tij presim qiellin e ri dhe tokën e re, ku banon drejtësia. Këndej o të dashur, ju ndërsa i prisni këto, mundohuni të jeni para Tij të panjohur, të patëmet, në paqe. Përgjigja e shkurtër. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Gjuha ime shpall drejtsinë tënde duke kënduar lavdin tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Udhëheqi hapa ta në Zot në udhën e paqes. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse e premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që u premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit atit ton, se do të na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quesh profet i të tejet lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgaditur udhët, për t'a vënë në dieni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në sajet e zemrës së dashur të hyi ton, që do t'na i dërgoj në pasi prej qieli djelin, për të shëndëritur ata që gjendën e rësir dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqës. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Udhëheqi hapa ta, o Zot, në udhën e paqës. Lutjet e besimtarve. Të adhurojmë Atin i cili man të birit e vet, i dha botës shpresë dhe jetë, dhe përvojtërisht t'i drejtohemi. O Zot, na ndihmo. O hy, Ati të gjitha krijesave, që na jep mundësi ta fillojmë këtë ditë të re, bëj që me Krishtin ta jetojmë në falënderimin dhe për lavdin tënde. O Zot, na ndihmo. Fenë, shpresën dhe dashurinë tënde në zemrat tona i ke vendosur. Ruaj i për herë në ne. O Zot, na ndihmo. O Zot, sy tanë për herë të jenë drejtuar drejteje, që të gatshëm t'i përgjigjemi thirrjes sate. O Zot, na ndihmo. Largona nga pusia dhe sulmet e armiqve, dhe hapat na i ruaj
që të mos shkojnë rrugës së keqe. O Zot, na ndihmo. Ati ynë që je në qiell, u shenjtrofte emri yt, ardhë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Të lavdërofshin o Zot zërat dhe shpirtrat tanë, e pasi qenia jonë është dhuratë e dashurisë sate, krejt jeta jonë letë shndërohet në një lavdë të përhershëm, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqje dhe na udhëheqt në jetën e pasosur. Amen.